Policia e Ferizajt po vazhdon me seri të aktiviteteve në identifikim të kundërvajtësve apo shkelësit e rregullave të trafikut. Për një javë në Ferizaj janë shkaktuar 37 aksidente komunikacione, teksa 21 janë aksidente me dëme materiale. Gjendja e sigurisë në rajonin e Ferizajt brenda 24 orëve paraqitet të jetë e qetë. Gjatë 24 orëve e kemi disa raste me i veçu, një lëndim trupor, një dhunë në familjen Kaçanik, një lëndim i lehtë trupor në Shtërps, dhe 3 aksidente të komunikacionit. Ndërsa për këtë javë janë shqiptuar 1161 xhoba, teksa janë hequr edhe disa patente shofer. Ndërkaq nuk kanë munguar as aktivitetet e policisë, janë shqiptuar 180 xhoba kundërvojse për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtjen e komunikacion. Ndërsa nëse i referohemi raportit javor, gjatë javës që lanë pas në policinë rajonale të Ferizajt, janë raportuar 37 aksidente, prej tyre 16 aksidente me lëndime dhe janë lënduar 25 persona, ndërka që kemi pasur edhe aksidente me dëme materiale 21 aksidente. Nuk kanë munguar as gjatë javës së kaluar aktivitetet e policisë, nga data 4 deri me 10 shtator janë shqiptuar 1161 gjoba kundërvojse, ndërsa janë hequr edhe 12 patente shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtje me drejtuesin e komunikacionit. Në raportin 24 orësh për Ferizaj dhe rajon, kryesisht u raportua për aksidente, teksa nuk ka munguar edhe raportimi për dhunë në familje.